through our personal yes. This is our Pashkan. Σύμφωνα με την τοπική μας παράδοση, η οποία ενισχύθηκε με πληροφορίες από το ΡΕΙΜ, στα θυμέρια ωραία μας παράδοση. Κρίνεται αξίζει να αναφέρουμε πως... Sotëshni ditë e veçantë, në radhë part për besimtarët e krishterë, dita e Pashkës, dita e madhe e ringjalljes, dita e madhe e ripërtëritjes shpresës edhe besimit. Sot jam në emër të institucionit presidenti Republikës për të uruar besimtarve të krishterë këtu në Dropull, në minoritetin grek të këtyre qytetarve të nderuar të Shqipërisë, për të ndarë me ta së bashku jo vetëm në emrin tim personal, por edhe në emrin e gjithë qytetarve shqiptar, gëzimin e ditës Pashkës, edhe urimet më të mira, që përpjekjet edhe sakrificat e gjata të bëra, edhe nga besimtarët, për të ringjallur besimin, për të rikthyer shpresën, edhe për të rikthyer të gjitha të drejtat që i takojnë njerëzve të lirë, për të uruar edhe klerikët e kishës ortodokse shqiptare, për angazhimet e jashtëzakonshme që ata kanë bërë gjatë tyre viteve të lirisë, për të ringjallur jo vetëm besimin tek njerëzit, por edhe për të rikthyer ndjenjat e bashkëtesës, ndjenjen e respektit që duke vënë përsëri në funksion të besimit njerëzve, kishat, këto objekte kulti, ku mblidhen njerëzit edhe frymëzohen për të nesërmen më të mirë, frymëzohen për një të ardhmen më dinjitoze. Ndaj unë sot mendoj që jo vetëm besimtarët të krishterë gëzojnë edhe festojnë, por gjithë qytetarët shqiptarë e kanë si një ditë frymëzimi dhe një ditë të shtimit edhe të rritjes besimit tyre. Ndaj unë ndaj këtë urim me të gjithë vëllezërit tanë të krishterë, këtu në Dropull e në gjithë Shqipërinë, kudo ku ata janë, por duke uruar të gjithë të krishterëve në mbarë botën, gëzuar dhe një angazhim përbashkët për një të mirë, më të mirë e më të sigurt të nesërmen që gjithmonë do të jetë e përbashkët. Faleminderit. Faleminderit i nderuar zoti kryetar, drejtues të pushtetit vendor, ish deputet, ish ministra, zonja dhe zotëri që jeni këtu të pranishëm, s'pari unë dëshiroj edhe njëherë të uroj nga zemra gëzuar Pashkën, të keni të gjitha mirësitë që Perëndia i ofron gjithë secilit prej nesh, edhe të punoj më shumë për ta rritur besimin në radhë parë tek Perëndia, po edhe tek forca jonë personale, edhe besimin edhe tek forca njerëzore, sepse njeriu duke e marë forcën edhe
të inspirimin nga besimin në Zotët, e besimin tek Perëndia, ai e përkthen pasaj në forcë njerëzore, dhe ne gjithë bashkë duhet që të bëjmë gjitha përpjekjet për ta kthyer në forcë njerëzore. Zoti kryetar i bashkisë, edhe një herë unë dëshiroj që të vlerësoj shumë punën që juve kryeni, administrata juaj, bashkëpunëtorët tuaj, përfaqësuesit dhe të zgjedhurit lokal të bashkisë suaj të kësaj zone. Ju vlerësoj shumë për sa keni bërë në interes të qytetarëve që ju kanë zgjedhur, që ju kanë votuar, por ndërsi edhe të kësaj zone. Edhe të këtij komuniteti. Por edhe në interes të shtetit shqiptar. Sepse sa më mirë të jetë ky komunitet, sa më zhvilluar të jetë kjo zonë, aq më i madh është kontributi që jepet për gjithë vendin, për gjithë shtetin. Prandaj kontributi juaj dhe bashkëpunëtorëve tuaj është shumë i vlerësuar dhe me pritshmëri për të vazhduar edhe më me forcë, edhe më me intensitet, por duke gjetur edhe bashkëpunimin edhe ndihmën e autoriteteve qendrore, të cilat unë besoj që do të vazhdojnë të bashkëpunojnë me pushtetin lokal këtu edhe më shumë, edhe më ngushtësisht, që hallet problemet e njerëzve të qytetarëve, edhe në tërsi të minoritetit grek në Shqipëri, të plotësohen, të vijë në rrugën e zgjidhjes, ashtu si gjithë qytetarëve tjerë të Shqipërisë. Dua gjithashtu të falenderoj të gjithë juve, qytetarët e Dropullit në tërsi edhe veçanërisht kësaj qendre, e cila historikisht e ka mbajtur traditën e mikpritjes, e ka pasuruar traditën e respektit të mikut, të vizitorit, të kujdo që i ka rënë rruga të vijë në pjesën e Dropullit të takojë njerëzit e minoritetit grek. Por ju jam shumë vlerësues edhe për pritjen e sotme që i keni rezervuar jo thjesht Bujar Nishanit, por institucionit të Presidentit të Republikës, edhe pa dyshim që unë e konsideroj një nder dhe një privilegj që respekti juaj është edhe tek unë personalisht, dhe ju garantoj që po të njëjtin respekt, po të njëjtin nderim, kam edhe unë për gjithë se cilin për jush. Sot është një ditë feste në fakt, dhe një ditë gëzimi, por jeta jo në përdiqme ka dhe vështirësit shumë ta. Jeta jo në përdiqme ka edhe hale, ka edhe probleme. Edhe ne të gjithë, pamvashësisht statusit institucional apo pozicionit institucional që kemi në momentet caktuara në jetën tonë, mund qëlloj që dikushit bëhet president, si që unë e kam fatin të jemë sot. Dikush tjetër ka një shansë dhe një moment tjetër njëtë në ti që tjetë kryetar bashkia, apo tjetë i zgjedhur, apo tjetë në një pozicion të caktuar në shoqëri. Po pavarësisht këtyre pozicioneve, në rratë parë që gjithë jemi njerëz. Jemi familjar, edhe jetojmë çdo ditë me ato problematika, me ato sfida, me ato halle, që çdo njeri i ka duke nisur tek familja, tek shtëpia e tij, edhe pastaj kur del nga shtëpia i ndesh edhe në rrugën e fshatit, të qytetit, të vendit ku jeton. Por unë me shumë kënaqësi dua t'u shpreh atë që thash pak edhe më parë, të kisha, që ju këtu në Dervicjan, në tërsi në Dropull, se keni ndarë kur përpjekjen, kurajon, edhe dignitetin,
nga përballja e përditshme me hadhe dhe probleme. Ne këtu në Shqipëri kemi kaluar periudha shumë më të vështira në të shkuarën. Patëm fatin e keq që të gjithë bashkë të jetojmë një periudhë të pamerituar fakt për njerëzit e thjeshtë. Një periudhë të izolimit, një periudhë të varfërimit, një periudhë të dhunimit. Edhe neve sot ca gjëra kemi filluar t'i harrojmë për fat keq. Kemi filluar t'i harrojmë disa gjëra që në të shkuarën na kanë dhënë kosto të mëdha. Edhe ndoshta na kanë lënë ende pasojë edhe ditë sotme, pavarësisht se ato kohë të kaluara kanë qenë tilla. Po çpun kishin në atë kohë me kishën? Pse duhet prishur kisha, pse duhet rrafshuar kisha, pse duhet i dhunuar kisha? Po çpun kishin me besimin që ka njeriu brenda vetes? Kush dolet të besoj, kush nuk dolet mos besoj? Po pse do na dhunojnë neve ndërgjegja? Sepse njeriu e ka të nevojshme. E ka të nevojshme si ajri që merr çdo ditë. Besimin që ka një forcë. Ka një mundësi. Ka një zgjidhje. Ka një alternativë. Që vështirësia dhe halli që të bie të kalohet. Edhe historia e jetës për aq sa ne kemi lexuar për mira e mira vjet, dhe për aq sa kemi mësuar, për aq kohë sa kemi jetuar, ka treguar këtë gjë që po, ka një mundësi, ka një zgjidhje. Ka një oportunitet për të tejkaluar vështirësia, por ama njeriu duhet besoj të këto mundësi. Duhet besoj të kjo forcë. Prandaj dhe me gjithë përpjekjet çnjerëzore që u bën në të kaluarën, për të mbyllur kishat, për të shkatruar ato, për t'i deformuar, për t'i ofenduar, për t'u tallur, për t'i friksuar e dënuar klerikët, për t'i shantazhuar njerëzit e thjesht, nuk u arrit. Nuk u arrit besimi të prishet, sepse besimi është brenda tek shpirti njeriu. Besimi është tek mendja, është tek ndërgjegja e njerëzve. Po pse duhet na lini neve të izoluar nga komunikimi me njëri tjetrin? Pse duhet na i mbyllnin kufit? E çfarë pasoje patëm neve? Vetëm mbetje në izolim dhe në mungesë zhvillimi. Vetëm në varfëri. Se duke mos komunikuar e marrë edhe me njëri tjetrin, mbetesh prapa. Mbetëm të izoluar edhe të prapambetur në kulturë, në civilizim. Sepse duke mos komunikuar me botën e lirë të përparuar, mbetesh prapa saj. Pra ishte një shkuar e hidhur për gjithë neve. Por, a duhet mbetemi në peng i shkuar? Unë mendoj që nuk duhet mbetemi në peng. Pa e harruar atë që ka kaluar, por nuk duhet mbetemi peng dhe nuk duhet vazhdojmë e dëvajtojmë atë që ka kaluar. Sepse ne nuk e rikthejmë do të më jetën e humbur, vitet e humbura. Nuk e rikthejmë do të më rinin dhe vitet që njerës të kësaj zoni kaluan në për burgje dhe birucat e burgjeve të diktaturës. Nuk e rikthejmë do të më mundin e derdhur kot të njerësve që donin të punonin, kishin forcë të punonin, kishin edhe mëndje se si të përparonin, por nuk e bënin dot, sepse nuk i lejonin. Pra gjitha këto ne nuk i rikthejmë dot. Por ne mund bëjmë një gjë sot, që këtë mundësi që kemi, dhe këto shanse që kemi sot të shfrytëzojmë maksimumin e mundshëm. Edhe neve kemi në minoritetin grek njerëz të cilët kanë bërë kontribute të jashtëzakonshme për këtë vend, intelektualë të shquar, mendje të ndritura të këtij vendi, që nga arsimtarët, që nga studiosit, që nga inxhinierët, shkencëtarët, njerëz të cilët kanë kapacitete të jashtëzakonshme. Edhe nga ky vend kanë dalë njerëz të shquar. Nga kjo zonë kanë dalë njerëz të shquar, për cilët unë sot dua të shpreh mirënjohjen e emër të shtetit shqiptar. Për gjithat kontribut të madh që kanë dhënë.
Por nga ana tjetër dua që të inspiroj rinin. Edhe ta ti bëj një thirrje rinis të kësaj zone. Që në radhë parë të vazhdojnë edhe të ruajnë fort traditat, zakonet, kulturën, identitetin e të parëve tyre. Të ruash traditën, kulturën, zakonet e të parëve tuaj është dimension civilizimi. Është kontribut për civilizim. Është dignitet. Është integritet. Edhe njeriu sado i Zot që të jetë nga mendja, do të ketë shumë vështirë të bëhet i nderuar nëse nuk kanë rradh parë dignitetin dhe integritetin. Por krahas ruajtjes këtyre vlerave të trashëgimisë që rinia sot me minoritetit grek e ka, duhet që të jetë e gatshme, duhet të jetë kurajoze, duhet të jetë e fortë, duhet të jetë me besim, që të vazhdoj punën që vendin, shtëpinë e tyre, lagjin e tyre, qytetin e tyre, vendin e tyre, ta bëjnë më të mirë dhe më të zhvilluar. Edhe ata i kanë mundësit shumë herë më të mëdha nga që kishin babalart apo gjyshrit e tyre në të shkuarë. Neve në tërsi sot në Shqipëri kemi një fenomen për cilin nuk ndihem jo mirë. Të largimit. Të largimit pa dyshim për një jetë më të mirë. Për disa mundësi më shumë. Edhe ne kishim një emigrim masiv në fillim të viteve 90. Qindra mijëra shqiptar që nga Tropoja e Kuksi e deri nga Gjirokastra e Saranda emigruan në Greqi. Emigruan sepse situata atyre viteve ishte pa imagjinueshme. Njerëzit kishin të pamundur të blenin edhe të gjenin edhe bukën tha. Ishte një situatë që sot ndoshta fëmijët tanë po të tregojmë zorsën do të na besonin. Por nuk ka qenë shumë larg, vetëm 25 vite të shkuara. Edhe po, qytetarët, populli grek edhe Greqia u hapi dyert, i priti edhe ne u jemi mirënjohësuar, mi falënderues atyre, i strehoi, u dha mundësi që të ndërtojnë një jetë dhe ata kanë punuar, kanë kontribuar, edhe unë i vlerësoj edhe emigrantët shqiptarë që punojnë me djers, me mund. Të gjithë ata që punojnë me ndeshmëri atje. Por ne duhet ta ndërtojmë të ardhmen tonë të dashur miq këtu, në vendin tonë. Sepse Perëndia na i ka dhënë plot mundësi. Na i ka dhënë plot pasuri këtu. Edhe ne duhet që këto pasuri dhe këto mundësi t'i kthejmë në të mira për veten tonë, për familjen tonë dhe për fëmijët tanë. Po patjetër, ato nuk kthehen duke parë ëndra, por kthehen duke punuar. Edhe komuniteti i minoritetit grek në Shqipëri është një shembull ku në fakt duhet të inspirohet edhe shoqëria jonë në dimension me punën, me dëshirën për punuar, me dëshirën për ndërtuar. E ne gjithë bashkë duhet të mendojmë si mund ta bëjmë vendin tonë më mirë për nesër. Sepse mundësit janë, forca dhe mendja e njerëzve është, por ne duhet të organizohemi, duhet të planifikojmë punët më mirë, edhe duhet të adresojmë më mirë. Këto që po ju them të dashur miq nuk janë një fjalim presidencial. Unë erdha sot në ditë feste për të ruar Pashkën, për të ndarë gëzimin me ju. Por këto janë fjalë zemre, janë fjalë shumë të sinqerta, që i thot patjetër një njerëz që sot ka fatin dhe privilegjin që të jetë në pozicionin e presidentit të Republikës, por karriget e pushtetit janë përkohshme. Këto fjalë po i them si një njerëz, si një familjar, si një qytetar i këtij vendi, që ka lindur, është rritur këtu me hallë si të gjithë tjerët, edhe dëshiron që të vazhdojë dhe të jetojë derisa ta ketë ditën e tij të fundit në këtë jetë, në këtë vend. Po pa dyshim që edhe unë dua që nesër mja të jetë më e mirë për fëmijët e mi, të jetë më e mirë për familjen time, të jetë më e mirë për miqtë e mi, ashtu se secili për jush. Edhe që ta bëjmë këtë më të mirë, ne secili duhet përpiqet.
Edhe se cili ku do ku është në pozicionin që është e ka një mundësi për ta bërë, për ta vënë një gur në këtë ndërtesën e madhe të përbashkët që ne vendërtojmë. Presidentin atë pozicion që është e ka një mundësi edhe një punë të mirë për ta bërë, e një kontribut për ta lënë. Qeveritarët gjithashtu e kanë. Pushtetarët lokale kanë. Të gjithë e kanë, ashtu siç e kanë dhe njerëzit të angazhuar në biznesin privat. Edhe ne duhet të tregojmë një kujdes dhe një respekt shumë të madh sidomos për ata njerëz të cilët janë përkushtuar biznesit dhe punës private. Sepse ata në të vërtetë janë jo vetëm shumica në një shoqëri, por dhe janë njerëz të cilët demonstrojnë më shumë kurajë, më shumë guxim, kanë më shumë vizion. Edhe i hyjnë rreziqeve të më shumta. Edhe vetëm duke i kuptuar gjërat në këtë lloj normaliteti të njerëzillëku, neve mund t'i orientojmë, mund t'i koordinojmë, mund t'i planifikojmë, mund t'i bëjmë gjërat më mirë. Unë po e them për disa të herë, sepse nuk e kam retorik, por e kam një besim të madh këtë, për aq sa unë kam mësuar në jetën time, për aq sa kam parë në jetën time, që minoriteti grek është një minoritet i cili gjithmonë jep këtë shembull. Se si njerëzit me dëshirë, me pasion, me ndershmëri, me kurajo, punojnë dhe arrin një të nesme më të mirë. Prandaj gjithë së bashku të mendojmë që këtu, në vendin tonë, të punojmë edhe ta bëjmë vendin më të mirë. Padyshim që lëvizja e lirë sot s'na ndan më nga njëri tjetri. Edhe do shkojmë, edhe do vim, por ama, unë dëshiroj gjithmonë që të shikoj qytetarët e këtij vendi të jenë gjithmonë më shumë të lidhur me vendin e tyre, aty ku kanë lindur, aty ku kanë rritur, aty ku kanë trashëguar origjinën edhe traditat e të parëve. Ndaj, unë sot, i nderuar zoti kryetar, zoti nën kryetare, të gjitha autoritete, krahas urimit më të mirë nga zemra dhe njëherë për festën, uroj që ky komunitet të vazhdoj të jetë ashtu siç ka qenë gjithmonë, një komunitet i respektuar, një komunitet i nderuar, një kontribus i rëndësishëm, edhe i pazëvendësueshëm, i këtij vendi, i kësaj shoqërie, i këtij shteti, edhe gjithë së bashku të besojmë në Zot, por të besojmë edhe tek forca jonë. Gëzuar dhe njëherë edhe për të mirë u mbledhshim. Tani gëzuar. Tani gjithë feste, jo vetëm për të gëzuar dhe për të shijuar këtë respekt të madh dhe këtë festë bashku, por edhe për të adresuar një vlerësim institucional posaçërisht për dimensionin e kulturës, civilizimit që dropullin të rësik, minoriteti grek gjithashtu, kjo zonë kam bajtur gjallë si pjesë e rëndësishme e trashëgimisë tyre, por edhe si një visari shpëquar i kulturës në përgjësi të shtetit shqiptar. Dua që të shprek në esin e madhe që kam për këngët, valet, kostumet e mrekullueshme të dropullit. Janë aq të bukura, aq inspiruese, sa edhe në momentet më dëshpëruese të njeriut, ato japin forcë, japin jetë, edhe japin gëzim, edhe japin hare. Prandaj dua që në respekt të kësaj trashëgimie të shquar kulturore, të kësaj pasurie të madhe, që ju keni, që e keni mbajtur gjallë, edhe që ja keni trashëguar brezave të ri, edhe me thirrjen që brezat e ri të vazhdojnë ta trashëgojnë, ta ruajnë e ta trashëgojnë, dua të bëj një nderim të veçantë për ansamblin e mrekullueshëm që keni juve sot. Presidenti i Republikës i jep ansamblit të dropullit titullin Mjeshtër i Madh për kontributin e shquar në ruajtjen dhe përsosjen e traditave etnokulturore të krahinës së dropullit. Ndër vite ky ansambël ka përfaqësuar me shumë virtuozitet shpirtin artistik dhe trashëgimin folklorike të shumë brezave, të shprehur në kostumet koreografike, në këngën polifonike,
valle tradicionale dhe melodit e pasura burimore. Presidenti Republikës Bujar Nishani. Uriva. I bume, oh,